Rrëfime nga nënat për bijtë e tyre. Kur ndalë Rugova Hasit, e kum pa djalin tem. Ajo jo nuk është tash që kjo është djali jem, djalë kunatit. Ashtë për shyqyr si më ka shku djali me ta, u nis me ta, o shku me ta. U nis më shku atje më ka më Vinje, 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 ka fërku mjekrën për faqe. E qëtë dorë më ka shtrëmu fort. Ja boni vëlla, tha, shka e ka bërë ma lo ashtu? Tha, më ka marrë ma për qafe nonën teme. Tha, nuk është në rregull qështu, tha, në shumë, shumë motrën. Tha, jo, dha, du mi marrë për qafe. Ma, një vish ku e ku më po në Sanak. Një Jabllanicë e kanë vorros, po, po gjo më shqis kish në këtë jetë katër djemë me konë në luftë. Atë ditë kur kum shti në dhe djalin, s'më kom kur një të asë dhe dishëm se është gjallë, as për tjertë kur një, Veç Zotin e reja mi kalu me kry. E ajo përshisha që me tre fëmi, edhe kjo me dy, dhe kjo mu heka po, kjo mu tri që i shisha për porën. Tha i njënë, tha shenë, tha ma kanë gjithë në, tha, për që të shtinën dhe, tha i shodha njënë tjenë më ime për ne, tha. Që ta dy fëmijë tha bashkë i rriti. Mu dakë si ardhë më shë. Se s'di mu knaq kurrë. Po duhet mu marrë me këta si jonë gjallë, me s'mi mërzi. Për të tonë katit, si janë konë, katit janë konë vesh në luftë. Edhe nuk e disha ku janë ka shkojnë, vish të del të bahish, kur vishin që shin djenë, të shin nona e quta dhe shpo në buku ketë. A në punë tonë e kim. Shkoj këtë baba i vetë në cubë, nisha pak të full me babë vetë, po i thesha pse s'po më kallzoni unë, s'o nevojë me të kallzu ty. E se kum ditë dhe si ka kështit në Gllogjan treg si jonë ushtri, nuk e kum ditë. Qatë he jonë dalë për Lidin, jonë shku në Gllogjan treg sa tje, i bo me jem aty në Ramushit aty në. Atë thash, kur e thash, i djali jem, he, Zoti unë i moft. Shalla s'ja hup Zoti mundimin. Unë nis më shku atje më ka më Vinje, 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 ka fërku mjekrën për faqe. E qëtë dorë më ka shtrëmu fort. Ja boni vëlla, tha, shka e ka bërë ma lo ashtu? Tha, më ka marrë ma për qafe nonën teme. Tha, nuk është në rregull qështu, tha, në shumë, shumë motrën. Tha, jo, dha, du mi marrë për qafe. Ma, një vish ku e ku më po në Sanak. Më boni tha, njën he, tha ti më shku më pi. Shpu më shkoj. Pse, tha, më ma po, mi po, për berin, për që djalin e djalit. Edhe më ka shkojmë për Shqipni, tha, bëtu mi kallzu si djalin e kimia. Ku jom shku atje, ku marrë djalin, më u nis kënej, jom hi një dogonj, ku më një zhurmën të folë gjinja, Disha unë e thesha kishe në Rugovë pesë. Tha një, tha, prita në gopë të hasit. Tha, dhe ka pasë dënimin që gosh. Tha, për një, tha, ma unë më kun dekun krejt. Veç për një gojë unë shka po folin. Thash, tha vra, tha qërgoshi. Që aty më kanë put kom, s'kum ditë ku jam. Nuk kum ditë ku jam, as me kallzu emnin ku jam ka rri. Tha në po të çojmë, thash ja se ka shki plot rrugë, Tu ma po shefin ku ku shkojmë vetë në kom. Jo lukë dhe më konë si në shko krytë vetëm s'lojmë. A je nona që goshë ti. Ti as kur nëna shqiptar nuk e lojmë vetën. Atë më kanë qu në Lëshan te nipa tjerë. Kur më shku aty, më thanë shumë televizorin, po va krejt ka jëmë bo. Mos të ka të ka i kanë vrarë, e shajt e krejt. Thash, kur jam dalë Rugova Hasit, e kum pa djalin tem. Ajo, jo nuk është, thash, që kjo është djali jem me djalë të kunatit. Ashtë për shyqyr si më ka shku djali me ta, u nisë me ta, u shku me ta. është dhimë të tonë, po u nisë me ushtri, ka rënë jetën me ushtri. është mos më fali, mos më kanë gjë. O, po, e kishin ngre shkit, zhag e kishin qitë para kompit, e të pishka duhan nëpër ta të kish. O, vi që kum qitë dorën që shtu në kry dhe shamon zëti, kofshin falë. Ash, qysh, mi pa këtë ditë unë. Për të në njëna të zërë, jo veç për mu. Po tash, maron s'ka ku më shku, për të për nona, për të familje. Dielli mu doke se s'o ka rrëzën. Ko me dhisi hefsha. E shamon zëtë shko bo kështu. Dhe qashtu njeva qatë haber, atëherë, për më dhe të shlirë s'ka ku më shku. Një blanicë e kanë vorros, po, po gjomë më shqisë s'kishën këtë jetë katër djemë me konë në luftë, atë ditë kur kum shti n'dhe djalin S'më kom kur një të as dhe dishëm se o gjallë, as për tjerë kur një, vi zotin e reja mi kalon me kry. Se ajo përshisha që me tre fëmi, edhe kjo me dy, dhe kë mu heka po, kë mu tri që isha për parën, dhe ai njënë, dhe shenë, dhe ma kanë gjithë në Ta biqeto si shtinën dhe ta i shoh dhe një tjerë më i me prënë tha. Që ta dy fëmi tha bashkë i rriti. Mu do kësi ardhë më Sa të merr malli ty tash për djalë? Ba, ba. Kur e kujton mas shumë ti, kur të mungon? Vallahi, kujtoj, ta në jetë për fëmi një qysh nuk kujton. Po, ma të më më herë, si kur erdhe aty, kur u vdiq baba, e thirrën këput si e mësyn shkit katunët. Atë e kalon babën e vetë pa hinë dhe o shkue atje ku ka pas vendin. Shka me bon, po të fke zoti për t'i që i keshinat në kry të hekrit. E ka tre fëmi si kur tre drita, që ata junë knaqësia madhe për to. Di mu knaq për bajrama, di mu knaq për pranvera, di mu knaq për vera, fish qështu. O tuta, po ja fala zotit. Për vend vet, ishalla gjithë kush kush o mënu ja qet zotin dritë. Rrëfime nga nënat për bijtë e tyre.